Me theks të veçanë se përket vazhdimit të mundësis për dialog, ne jemi në një javë të rëndësishme për vendin, po për Ballkanin për ndimor, kur pritet hapja proceseve konkrete edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ambasadori Grenell, gjithashtu edhe me paralajmërimi vizitës së zotit Lajçak në Kosovë, kështu që do të punojmë ngushtë me njëri tjetrin si president dhe kryeministër, por edhe me kuvendin dhe gjitha partitë politike pozitë dhe opozitë, që të jemi sa më të përgatitur dhe të kemi të qartë se çka duam ne të arrijmë, e ne duam të arrijmë njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, këtë drejtim, gjithçka është e qartë, do të respektohet kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe do të punohet ngushtë me gjithë spektrin politik në mënyrë që ta përmbyllim tër këtë proces jo të lehtë, por me vullnet, besim dhe vizion të qartë se duhet të përmbyllet pra me njohje reciproke, të kemi një përshpejtim të procesit edhe për antarësimin e Kosovës në të gjithë organizatat ndërkombëtare edhe OKB, por edhe në NATO dhe bashkime evropian. E gjithmonë të ruhet dhe kultivohet partneriteti apo miqësia e përjeshme dhe speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.